përfund, çfarë ndodhi në Kuçov? Në inaugurimin e bazës së Kuçovës kishte një ftesë për deputetët e opozitës, përfaqësues të opozitës që janë pjesë e komisionit të sigurisë. U duk që aktiviteti nisi para kohë dhe për deputetët e opozitës që u duk sikur po konsideroheshin pas shumë kohësh, nuk kishte karrige? Unë do të thoja që e para njëri e keni konstatuar drejt, aktiviteti nisi para kohë dhe u tha sikur për arsye të motit, avionët që do demonstronin nuk mund ulëshin dot. Ishte kjo arsyeja vërtet që nuk ulëshin avionët apo duhet të ngrihej zoti Rama për të shkuar në një aktivitet tjetër dhe shpëtoi agentën ngjelet për të parë. Ajo që u vëre është të gjithë deputetët e Komisionit të Sigurisë kishin ftesë. Ftesa nuk ishte sepse ka protokolli ka modelet e ftesës që duhet konfirmohet pjesëmarrja apo nuk duhet konfirmohet pjesëmarrja. Ftesa nuk e kishte të shënuar që duhet konfirmuar. Për interes të publikut ishte diktuar edhe ju personalisht. Isha i ftuar dhe kur unë shkoj pash disa kolegë që si tu ești, nu kishim planifikuar vëndet. Do t'ishta shumë dëshirë ta quaja si një incident të protokollit, por nisur nga ato zhvillime që ka ndodhur në Shqipëri, nuk janë incidente të protokollit. Është mendësi që është krijuar për mënyrën e trajtimit të opozitës. Të mendësi, sepse kur një zyrtar i administratës shikon që opozita vjen vërdall në çështje gjyqësore për 2 apo 3 vite nuk merr dot vulën, kur shef që opozitës i mohohet e drejta e komisioneve parlamentare në parlament, kur shef që opozita ka një tendencë për ta marginalizuar, edhe ai vetë ndoshta pa e kuptuar nga dita në ditë fillon dhe implementon këtë lloj qasje që ishte shumë e trishtueshme.